Dhe sot jam ardhë në çfarë shoqërie? Jam ardhë në shoqëri e cila është bo rob i mediave. Isha tu lexu para disa dite një eksperiment m'u dok shumë interesant, një eksperiment që kishin bo njerëzit se si janë veprimet e individëve në shoqëri. Jo duke u pregatit për këtë temë, këtë tjetër sen tu lexu, po më ra në sy arabisht qaj eksperiment. Ishte shumë interesant, një eksperiment. Ata kishin marrë do majmuna, qofshi të nderum. Edhe u kishin lon qatjene bananet. Edhe po bon majmuni po bon hyxhym me shku te bananet, këta pe lagin edhe pe rrehin një herë, dy e, tri e, herën e katërt, herën e pestë majmuni e ka msu qi bone vaki shkove qatje po të rreshin. Edhe ka nis mu largu. Po vjen majmuni i dytë, i treti, të treve njëjtën mënyrë jau kanë bo. Tash janë bo këta tre majmuna janë bo. Kur po vjen i katërti, edhe si pi sheh bananet, sikur njerëz sot, si pe sheh femrën, aaaa, po, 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 me ngatjen, e, sikur miskajet mas llampave elektrike që ngajnë, edhe tash, edhe ata, majmuni majmun, robi i epshit është i tillë, ho majmuni, ho ky, edhe hyxhym me shku te banani. Tash këta doktorrat nuk pe lagin me ujë edhe me shku me rreh këta majmunat që kanë marrë ders këta pa shkoj pe nalin nalu s'bon se të rreshin atjena. Shumë interesant veprimet se si po ndikojnë në edukimin e një shoqërie. Tash këta majmunat po shkojnë edhe pe nalin ato. Ai opet po do me shku këta opet pe kapin pe rrehin pe nalin. Mos e të rrehin atje këta pe rrehin. Mo, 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 edhe po thotë, sikur prej doktorrave, prej këtyne shkencëtarëve që u tutën këta tre, edhe ky i katërti u tut prej këtyne tre majmunave, nuk e dike pse s'bon me shku te banonja, po nuk shkojke, e dike që s'po bëjka, po pse, se s'po din m'i kallxu këta, edhe po rri i ngrati. Që qështu e thojke vepron edhe sistemi totalitar nëpër shoqëritë. Kështu ndikojnë mediat, kështu ndikon shoqnia. I bëjnë tre majmuna edhe këta tre majmuna din me thonë aa je pagu ti për mjekër je pagu ti për shami juve me fe kështu ne edhe këta mo të rrinë non stop n'qafë s'ka nevojë mo me të ardhë shkollë tash i ka eduku i ka majmunat e vet tash çohet majmuni këtu ne të kap ty stop s'tani se di ti ça u bo s'ka me prek tani s'bën ezan s'bën xhami s'bën shami S'bën mësim besim, s'bën mjekër, s'bën, se i ka lanë, i ka eduku, i ka rreh, i ka rreh, i ka rreh, tash ka lanë prapa plot, edhe këta ka tash kush të nal ty. Ti hyxhym, ja, s'ka, ule këtu. More shami po du me shku, s'ka, rri këtu. Pse, Milloradi ka thonë ti s'bën me shku me, me shami. Qashtu o kon vakt Milloradit s'na kanë lanë me shamia me shku nëpër shkolla s'na kanë lanë nëpër letërnjoftime edhe druzhe Tito na jena në rrugë Titës përnjëme shqiptarët e kanë besën e fortë vllazni kur t'ja jep besën ani pse dek Tita na prej rrugës tonë s'kena mu largu s'largohet deri sa t'des thiu ka me nejt në rrugën e e tij.